Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ata që janë të rinj, unë jam Pranvera dhe këtu jemi në dimensionin edukativ të së ardhmes. Por kjo video është pak ndryshe nga videot edukative që jeni mësuar të shikoni. Sot do bëj një unboxing. Për herë të parë mora pjesë në një konkurs, faqja e FatmaRrelës dhe Fitova. Tadam! Dhe nuk e kam hapur akoma, pasi doja të hapja shumë bashkë me juve. Tani, arsyeja sepse po e bëj këtë video është se dua të shikojmë pak ndryshimin e vlogëve të mia, që këto kohë të fundit të them të drejtën kanë filluar dhe janë normalizuar pak. Tani të shikojmë trajtimin me gjithë linjën. Unë se kam hapur më ka ardhur sot në mëngjes, por isha në punë dhe nuk arrita dot. Tani, për gjithë pjesën që janë mësuar të shohin në kanalin tim video edukative, të mësojmë të shikojnë dhe ndonjë vlog tek tuk. Se harrova gjën më të rëndësishme. Dua t'ju falenderoj pafund për mbështetjen që më jepni gjatë gjithë kohës. Tani, po e hapim. Shikoj njërë çfarë ka brenda se e di që ka linjën në madhe, po nuk e di tamam. Okej, pas ka linjën e mëndafshet. Shpresoj shumë që kjo është parfumi. Kjo nuk është promocion për Fatmën, por unë kam provuar dy qumshin e flokëve dhe shkumën dhe jam shumë e kënaqur deri tani, kështu që ka edhe mirë për flokët edhe për trupin, no? Fix aroma e preferuar e ime. Shohim tani të dytin. Çfarë është kjo? Ky që nga balsami, që mezi po pres t'i provoj. Qumshtin, që ky është i dyti që kam. Okej, sa shumë gjëra pas ka këtu. Kjo është shampo. Fillim e FatmaRrelave. Bio 100%. Dhe më në fund këtë gjelin e shumë pritur nga unë. Dhe do ju tregoj rezultatet pastaj. Çfarë është kjo? La maska. Super. Okej, do shihemi. Ja dhe dy produktet që unë kam 2 javë që i përdor. Kjo është, ç'është kjo? Coco Mouse, Muse, whatever. Dhe qumshtin që vërtet është shumë mirë dhe ka aromë shumë të mirë. Të shikojmë tani se çfarë do ndodhi me flokët e mia pasi t'i trajtoj. Okej, gjithashtu të doja të ndaja me juve edhe një lajm që ka të bëjë me kanalin tim, që janë përpos vlogjeve, do ketë dhe produkte të tjera dhe së shpejti do vi një rubrikë re që nuk do t'ua tregoj, por do t'ua lë, të prisni, ta shikoni shumë shpejt. Do thosha javën tjetër. Dua t'ju kujtoj që të mos harroni, të vazhdoni, të qëndroni në kanalin tim, të bëni subscribe, të bëni ndonjë share, dhe të shkarkoni muzikë falas për të gjithë ata video krijuesit që kanë dëshirë të krijojnë dhe ata kanalet e tyre dhe që të monetizojnë kanalin. Nëse keni ndonjë kërkesë apo ndonjë dëshirë, mundeni të më shkruani te komentet, mund më shkruani në adresën e emailit. Dhe, nuk po e zjas mos e jam mësuar të flasim për video edukative, kësaj here jepim në një vlog dhe dua ta falenderoj shumë Fatmën dhe çoj këtë video për supportin dhe për shembullin. Do shikohemi pasi unë të kem trajtuar flokët e mia. Mirëmëngjes njerëz, mirë se erdhët në kanalin tim të dimensioni edukativ që sot do merr me pak me edukimin e FatmaRrelave. Shumë dhe një ndër ta kam qenë dhe unë në fakt që mendoja që FatmaRrelat janë shumë të vështira për të mbajtur. Por kam arritur në një përfundim që FatmaRrelat kanë respekt për veten e tyre, që do të thotë duhet të gjejmë produkte të duhura. Pra FatmaRrelat nuk janë të shëmtuara dhe nuk është vështirë për t'i mbajtur. Thjesht duhen gjetur produkte të duhura. Dhe këto janë flokët e mia pas trajtimit me linjën e plotë të mëndafshit të FatmaRrelës. Dhe jam shumë e kënaqur pasi vërtet
Me një trajtim, rezultati është super. Dhe me që fjalla, po e them dhe në qik trajtimit, shampo, balsam, pastaj mask me flok të lagura dhe kam ndonjur plot 1 orë e 10 minuta. E mira është 2 orë, por unë nuk e mbajta dot, nuk rezistova dot më. Kështu që 1 orë e 10 minuta ishte koha që i lash me mask. Më pas i shplava, bëra qumshtin pas plarje dhe më pas gelin, që ky geli që nga një mrekulli. Sigurisht që pas shumë trajtimeve do vinë të normalizohen flokët, po që besoj që nuk janë shumë mirë dhe ju kam hedhur dhe parfumin, por parfumin nuk ja u përcjell dot juve, po ta ndjeni aromën, por është vërtet një must shumë e mirë. Dhe nëse dëshironi akoma video të tjera të formatit të tillë, mund të më shkruani te komentet. Edhe ju përshëndes të gjithëve me shumë falënderime. Bye! Ndaj të gjitha ka qërën që ju thënë ti duan flokë të tyre. Ashtu dhe që ka filluar të duan. Ka qërën e ka gjeri produktet të dura. Dhe, për ta përmbyrë, duaj që t'ju them. Ciao, ciao! Kjo ishte e vështirë. Kjo ishte e vështirë. Që nga shumë e vështirë të bësh video vlog. Vërtet. Jam unë, aparatit dhe dhoma, dhe heavy. Shumë. Edhe kjo është një provë që po përpiqem të bëj.